Në Komisionin e Ligjeve u diskutuan fondat e parashikuara për presidencën për vitin 2025, përfaqësuesit e kreut të shtetit u përballën me akuzat e deputetëve të opozitës, se si kreu i shtetit do të duhet të përdorë këto para. Se me sa kam kuptuar, prezidenti është në detyrë për rehati, pra kërkon automjet, kërkon një zyrë më komode, një koltuk më të rahatshëm, nuk di çfarë ka kërkuar tjetër, uroj të mos hapim në një salon bukurie në presidencë, që t'i bëjmë gati nga këtu dhe mos kemi mundësi t'i marim jashtë në vizita zyrtare. Ti Xhemal, një lloj si unë, duhet të ke shku disa herë në zyrën e presidentit. Jo të këtij, ke takuar president ndryshëm apo jo gjatë gjithë karrierës. Po të ketë një tapet kuq, edhe kështu më fal, jeshil zyra e presidentit dhe dy porta është aq e madhe sa për të luajtur futboll. Mbrojtjen e kërkesave të presidentit Bajram Begaj e mori përsipër socialisti Xhemal Qefalia. Nuk të ndërhyva zoti Bardhët, lutem tash i rri tani dëgjoj mua tani, sepse unë të dëgjova aty tani. Ju thoni një personalitet i cili më ka mbaritur gradën më të lartë ushtarake të generalit, një intelektual i shquar dhe në fushën e mjekësisë dhe të kërkosh llogari pse nuk shoqërohet ai në takimet që bën në zonë me përfaqësues Partisë Demokratike, nuk di ku do të gjej ai përfaqësuesit. Ai është president që është personifikim i unitetit kombëtar dhe kushdo është i të detyruar ose i obliguar për të vajtur për ta shoqëruar. Demokratia, dhurata Çupi ishte e ashpër në komentin e saj në adresë të presidencës. Sepse të hedhësh 3 milion euro në atë godinë dhe të ruash identitetin asaj godine është pothuajse e pamundur. E para. Dhe vetëm për këtë, nëse ju do të cënoni trashëgiminë, nuk meritoni të ekzistoni si president dhe si presidencë.